Kështu duke i lumi dumnica në fshatin sfeqel të Podujevës. Të pram të nëmbrëma, a ju rumbyu e i tëri. Dalja nga shtrati këti lumi bërë që shumë shtëpi të përmbytën rrëthi. Pas largimit të ujit, dëmet që la pas janë të mdha. E të mele, a galu i shpisa, a ke vaj? Po që tu, po që, që shkishkis, që tu bëne por, e pore, që e gjoni lot, lisë ma shazëti. I tërë budrumi shtëpise Abdyl Mehanës 79 vjeç ishte mbushur me ujë. Si pasoj e kësaj, themeli shtëpise të i është krisur. Njerë orë pe i dyre, e ju mënu me qitë dyre, njerë dyre, dhe që ka me usë më orë, e shkur orë pe orave tani, këtë orave, është orë pe i dumisë. Njena, 80 cm që të dyre, kërë i këmë qelë dyre, së musha me qelë dyre, o dorë që sigur si jasë, si ljumë në për dyre. Pasojat e vërshimeve kam bërë që dhe brendia shtëpisë të i të filloj të dëmtohët. O mush për drumi, edhe për drumi tani e ka dhonë lakështi kejtë shpisë. Edhe këtu u buta shamak lëç, edhe ka flesë, na atë hërës këna posë me papuqe me shtypë, po veç e këna gjuhëdhejë, ne këna rafshitë. Vërshimeve të mdha nuk u shpëtuan as tokat bujqësore. 36 hektar të mbjell me patate qepe misër pëthuaj se i kanë shkuar dëm Valon Mehanës. Mas shumë të dome ka bo në patate dhe në qepë. Rasodat komplet në i ka prish, rasodin në spesa dhe të lakna. Jënë dome të moja, rasodin nuk vyrë mos enë, veç do të mushu me gjithë në i kun për në komunës tjetër për me bli, që komplet të shku dëm. Banorët e këti fshati thonë se as një zyrtar komunali Podujevës nuk ka dal në teren për t'i par dëmet. Me gjitha të RTK kanë tentuar të marrë një përgjigje nga kjo komunë, por se ka qene pa mundur.